Bravo, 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 bugur! Ah. Duart, ha? Duart, ha? Doktorit. Duart. Është njëri mirë, është njëri dashë, kuptonë. A ishte, a i të pari... Të përduar në ne, kuptonë, u thua, ha? Që ke? Jo, po mendoj, a i tjetri ishte doktor zemre dhe nuk e zhjithi këtë punë. Nese, qytetar dhe... Kjo punë me zemër nuk u bo. Nuk u bo. Ta shqitë qojmë. Qovi mos bojt me... Se ku i bjetë. Atere, ti e ma. Pa, me se nuk ka kalu shumë, një dy vjetë ka kalu nga... 23 qëshori 2013. Atëherë ku 1 milion shuplaka u përplasin në fytyrën e PD-s. Bravo, bugur. Po, gjëja që mua më ka ngelur në memorin time, ashtu të vogël sa të zogut, janë të postra që jo vunë gjitha ndi. Postra këte, 29... Këto me kandidatin këshu si... Bravo, dhe, që... Si këmtar të alavak, që... Që, bravo, bugur. Sënte, votoni 24-ën të kjo, ose... Votoni 29-ën. Me mua në rrugën e mbarë. Dhe për para dhe... Për para në fitorje. Mi po, ke vëmendi që... Jo pa qëllimi janë ca postar që kanë ngjitur akoma në për Tiranë. Po sigurisht, po si janë gjithë ato, janë postar plastifikum? Nuk, po them që do ngjitet një dorë tjetër dhe pa lekur vjen rradha me ek, po... Problemi është që, përshumë, doktor Halimit, të nderuari doktor Halim Kosova, po i shërbejnë ato që kanë mbetur nga 23, qëshori 2013. Po është njëri mirë, më nuk janë grisë njëri postarin. Bravo! Se ke kuptuar? E di që sot e saj dite ka postar të doktorit në për Tiranë, pra në qose do argjone 100.000 euro postara, vetëm 50.000 doktor ose tjera t'i kene për Tiranë. Unë tek pamjet vura re, që është grisur vetëm pjesa e partisë dhe sloganit. Unë mendoj që i PD-ja printoj vetëm sloganin, ta shqe dhe ta njizë, se fytyra është Halimi nuk e grisë njëri. Ndije pak, në mes të Tiranës, pranë një, apo jo është nesa e pranë një spitalin, ndije pak. Edhe pse fushata elektorale për zgjedhjet e 21 qershorit 2015 nuk ka nisur akoma, në rrugë të ndryshme të kryeqytetit akoma vazhdojnë të jenë posterat e zgjedhjeve të 23 qershorit 2013. Po flasim për rastin konkret të zotit Halim Kosova, i cili është kandidat për Bashkinë e Tiranës. Në fakt, me sa duket për zotin Kosova, fushata elektorale nuk do të kushtojë edhe shumë, pasi disa postera i ka tashmë gati. Bravo! Po kem pas edhe postera të My Love, njëherë me dhëmbët e bëra dhe njëherë me dhëmbët e pa bëra. Edhe që do më thonë ti me këte? Si s'mora nga i poster, ma di që do thot kesh thot i poster të ati para se të regulon dhe busjeshe. E që do më thonë kjo? A i vlen... Se s'ka si gjë, njëri ju bën kirurgji estetike. Kush rrgullon dhëmbët, kush rrgullon... Qa kem se qesë, se mbalon dhe fjallit? Me qesë me ke. Kush rrgullon dhëmbët, kush rrgullon dhe mbalon? Ose ka njërës që bojnë dhe gjoksin, po dhjo. Qështja është janë të rallë si postera, ta kisha kujtim një. Ta da ja laliot një. E kam ishtu një kam. Ti ke kandidur atjerë kura i si kishtë të bërë akoma. Yes, atjerë kërë u që rolletë të në gjithë, nese. E, natën e mirë dhe përshëndetje. Përshëndes doktor Alimin. Ti përshëndetje Erionin që t'jemi baras. Jo, jo. Përshëndetje Alimin, përshëndetje Alimin se e ke në gjyre sot. Erionin, e? Jo, ti përshëndetë Erionin, po se ke në gjyre. Ti je me Gjergjin. Me Gjergjin. Me Gjergjin. Vajza, një punë për Erioni shpet që ta balancem këtë punë bukur. Doktor, përshëndet sa i mirë dhe. Jo, i sekundë, Ola. Mosë da një hitë. I sekundë. Ku i plas Gjergjin për një përshëndetje, gota një punë për Gjergjin? Jo, jo, stop, jo, stop. Êshtë konflikt interesi. Punë për të tërë, për të tërë. Mirë, punë të tre kandidatët. Punë të tre. Me Gjergjin? Dy, tre. Amina është e lodhë me lene, se nuk ka ata ka, bukur. Natën e mirë, në falë, në qofë se sfiton doktori, herët a vonë të doktori do shkonë. Qugja, si djetë, që ja boni Vilma i që, bura vaj. Vilma do lidi në Amerikë. Vilma do jeti infermierë në atë kohë. Thriti, natën e mirë, përshëndetje.